Rrugtimi një javor i festivalit të teatrove për shkollat e mesme në Shkodru për mbyllën mbrëmjen e 7 marsit me shpallin e fituesve, shfaqje më mirë vlerësuat tregtar flamuish interpretuar nga nxënësit e shkollës Jordan Misja. Drejtoresha Rita Gjeka vlerëson prurjet që pati edhe këtë vit ky festival, i cili ju mundëson të rinjve të afrojnë më shumë me teatrin. Teatri mi gjeni i mushon me këtë lloj spektatori që është një mosh jashtëzakonisht delikate, ashtë shkon në nerë të Shkodrës kjo gjaja. Unë mendoj që është në gjënat më të bukura që na kena ba, dhe mendoj që edhe rezultatet e fundit tregojnë se sa shumë donë teatrin në Shkodran dhe sa i rëndësishëm është për këtë mosh. Jam këtë zgjedh Koliqi sepse në fund të fundit më shumë se i shërben rinis Koliqi, nuk i shërben as kërkujt tjetër. Unë di shumë fëmijë që sapo kanë filluar me rilexu Koliqin, sepse në fund të fundit Koliqi thot një gjë të jashtëzakonshme. Çdo i ri me ndërgjegje duhet me bë për qytetin e vet më shumë se detyren. E ne këtë mesazh kena pas shumë nevojë me e përcjell dhe e kena përcjell më së miri për hir të vërtetë. Juria përbërë nga aktoret mjeshtër të mdharit, Agjeka Drandegjaj, si dhe Lucy Bregu, vlerësuan si aktoren më të mirë në zënësën e shkollës 28 nëntori, Elvis Muriqi, aktori më i mirë, Mikea Çarkagjia i shkollës artistike Prenk Jakova dhe Sinan Gjoreta i shkollës Shejna Zejuka. Kem mësuar shumë nga pjesëmarrja në një teatër dhe vërtet që të rinë duhet të angazhohen dhe të shpalosin talentin e tyre sepse pse jo mund të jenë një ditë edhe pjesë të estradës të Shkodrës apo të vendeve tjera në Shqipëri. Them se jemi krenaria shkollës tonë dhe them që ja kemi dalë më së mbari dhe jo vetëm çmimin e teatrit, jemi në sport, në kulturë dhe në degë të ndryshme, në workshopet të ndryshme që shkolla jonë del fituese. Ka një ndër eksperiencat që unë kam dashur me realizu shumë vite më përpara, ka një ndër ëndrat e mia më të mëdha që më kanë një herë të paktën pjesë e skenës të teatrit mi gjeni, është një emocion i pa-pam, realisht është shumë e bukur për me dha një emocion kundrejt spektatorit teatrit tonë. Absolutisht ishte një ndjesi e mrekullueshme të merrnim pjesë domethënë dhe të arrimin të fitonim pas një pune vërtet vështirë që kemi bërë. Njësi e pa-pam e ndrot, por domethënë edhe një merë për me kenë me këtë qmim. Një emocion shumë i veçantë jetë, është një vlerësim i punës, të më thonë që është bo. Lidhja ime me teatrin ka këtu dhe shumë vite më përpara, është një dëshirë e emja që e kam pas gjithmonë në zemrën teme dhe besoj që do t'jem përsëri në këtë skenë, se kjo është një skenë që t'jep një emocion që nuk t'jep në të një që t'jep. 6 shkolla për 16 me rally dhuruan Shkodrës Koliqiane në një formë krejt të veçantë, duke dëshmuar se ky qytet mbetet pas gjithshmërisht i lidhur me artin dhe kulturën.